Një lojtar i ri pritet që t'i afrohet Shqipërisë së Silvinjës. Bëhet fjalë për Nelson Vapër, një talent 18-vjeçar i cili është pjesë e Mainz-it në Bundesligë dhe ka shumë shanse që t'i afrohet kombëtare së kuqezi. Një lajm ekskluziv ky i publikuar nga gazetari i njohur në Kosovë, Ylber Kelmendi. Ne do të flasim, emisioni Koha Shtesë do të intervistoj tërë gazetarin i cili dha lajmin e parë mbi një transferim të mundshëm në një farë mënyrë, sepse ende nuk është bërë gjithçka gati apo nuk ka përfunduar për afrimin e këtij lojtari. Ylber, përshëndetje dhe faleminderit që je pjesë e këtij emisioni në Koha Shtesë. Përshëndetje edhe për ty, Claudio, kënaqësi me qenë me ty me bisedu për futbollin shqiptar në përgjithësi. Kënaqësia është e imja, po dua të dim sa afër është Nelsoni me Shqipërinë, si është e gjithë historia e këtij lajmi i cili ka bërë një bujt madhe në të gjitha mediat shqiptare sepse ishte lajmi kryesor i mbrëmjes së dieshme dhe i ditës së sotme. Po, dje kam publikuar lajmin në llogarinë time në Facebook, ku kam bërë të ditur që sulmuesi si Nelson Vapër është shumë afër për t'ju bashkuar kombëtarës shqiptare. Po dua me sharu se në kam thënë që është do t'i bashkuar të 100% sepse fatkesisht lajmi është ndryshuar nga disa media në Shqipëri të cilat e kanë bërë të kryer punën, por jo, lejtari është në negociata me Nazhëri dhe babai i lejtarit do të kenë takime me Federatën e Futbollit të Shqipërisë që lejtari të ketë mundësin që t'i bashkohet kombëtarës shqiptare, por asgjë nuk është zyrtare. Kujtojmë që në të kaluarën kemi pasur lojtarë të cilën ndoshta edhe janë prezentuar me fanelën e kombëtarës këtë rast të Kosovës dhe me pas janë shkuar, kanë shkuar te kombëtarja e Zvicrës. Pra derisa nuk kemi diçka zyrtare, nuk mund të themi që ka përfunduar çdo gjë. Por lojtari pritet që të fillojë negociatat zyrtarisht me Federatën e Futbollit të Shqipërisë për të shikuar mundësinë që ai të jetë pjesë e kombëtarës shqiptare. A ke ndonjë informacion nëse Silvinjo ka qenë aty në stadium, nëse ka parë ndonjë ndeshje, nëse ka ndonjë kontakt me këtë direkt apo është vetëm në rrafshin e Federatës Shqiptare të Futbollit me ndonjë pjesëtar të saj që ka kontaktuar me familjarët e tij? Realisht për momentin lejtari ka pasur një lëndim dhe nuk është aktivizuar që disa ndeshje dhe sipas informacioneve që kam, jo, treneri nuk ka qenë për ta përcjellur në ndonjë takim, por unë besoj që treneri i kombëtarës shqiptare i ka në vëzhgim të talent, sepse kemi parë që ai vazhdimisht i vëzhgon lojtarët kudo që janë. Sipas informacioneve që kanë Federata e Futbollit të Shqipërisë, ka angazhuar shumë scout për të përcjellë lojtarët e rinj të cilët po aktivizohen me klubet e njohura evropiane, duke përfshirë këtu edhe grup moshat të U19 apo të U21. Pra është konkurrencë mjaft e fortë në mes të kombëtarës së Shqipërisë, Kosovës, Zvicrës apo Gjermanisë këtë rast për të i marrë këta talent. Po është vërtet që ekziston një kusht nga ana e Nelsonit, pra që ai mund të vitë Shqipëria vetëm nëse të bëhet fjalë për Shqipërinë, na nuk vjen për Shqipërinë 21 apo për grup moshat të tjera të kërkon me patjetër Shqipërinë e Silvinjës, sepse është ky ja ka dalë disa zëra të tillë që Nelsoni kërkon me patjetër Shqipërinë na nëse do të braktisë Gjermaninë 21 sepse tani është për momentin e Gjermanisë 21. Pra nuk vjen te shpresat e Alban Bushit, por do vetëm Shqipërinë e Silvinjës. Nelsoni është pjesë e kombëtarës së Gjermanisë U21, ka bërë disa paraqitje atje dhe është lojtar shumë i vlerësuar, lojtar i cili në të cilin llogarit kombëtarja U21 e Gjermanisë dhe është potencial shumë i madh për kombëtarën e Gjermanisë. Por familja e tij, e cila babai i tij është gjerman me nën shqiptare, familja e tij është e lidhur me Shqipërinë, pasi që dhe vllai i tij Henrik Vapër, një portier, kishte qenë pjesë e kombëtarës U21 të Shqipërisë dhe familja e tij vazhdimisht edhe pushimet i ka lënë në Bregdetin shqiptar. Pra kjo familje është e lidhur jashtëzakonisht shumë me Shqipërinë dhe gjasat janë shumë të mëdha që ndoshta vetë lejtari të pranoj që të luajë për kombëtarën shqiptare, sepse vendimin kryesor do ta merr vetë lejtari. Çfarë mendon se do t'i sjellë Shqipërisë ky lojtar? Mendon se do ta përforcojë së tepërmi Shqipërinë e Serbisë? Është një lojtar me potencial të jashtëzakonshëm, një lojtar i cili thash është vetëm 18 vjeçar dhe është pjesë e kombëtarës U21 të Gjermanisë, ka debutuar në moshën 17 vjeçare në Bundesligë. Pra një lojtar shumë premtues, nëse do të vijë, do të jetë një forcë e madhe për Shqipërinë në kampionatin evropian, pasi që
Shqipëria nuk është, ndoshta nuk është duke vujtur për sulmues, sepse ka sulmues jashtëzakonisht e mirë për momentin, por ky do të jetë ai lejtari i ri i cili mund të shpërthejë në kampionatin evropian. Unë mendoj se lejtari do t'i konvenante që të vente për Shqipëri. Do t'i konvenante. E nisim nga këtu, a mendon se me këtë e cori që ka Shqipëria tani, me faktin që jemi shumë afër kalimit në Europian, tani po ndryshon pak situata, po këthemi pak në të Shqipërinë dhe Biazit, a mos ndoshta ka lojtar edhe në dinin tënde që tani janë me mendin për t'ju vetë ofruar Shqipërisë së Silvijën, se duan me çdo kush që të vinë në Shqipëria, edhe për shkak rezultateve, edhe për shkak të trajnerit që ka jo vetëm rezultate, po Silvija është një markë e futbollit evropian. A ka lojtar të tjerë shqiptar të Kosovës, shqiptar të Maqedonisë, pak rëndësi ka, edhe në dijenin tënd, edhe nëse nuk e dijeni, thjesht një mendim tënd, të cilët tani janë të gatshëm të vetë ofrohen, edhe nëse luajnë për kontare të tjera që t'i afrohen Shqipërisë për shkak të kësaj Shqipërie dhe për shkak të Silvinjës. Normal që kampionati evropian dhe kjo forme jashtëzakonshme kombëtarës së shqiptare mund të shtyjë lojtarët që më lehtë ta zgjedhin kombëtarën shqiptare, me aqë sa kam parë dhe kombëtarja shqiptare është një bisedinë me talentin edhe ai po ashtu pjesë e Mainz Gruda, ndoshta edhe ai mund të bashkohet kombëtarës shqiptare. Unë më shumë dorën zemrë kam informacione edhe për kombëtaren këtu te Kosovës, por sinqerisht po më pëlqen kur kombëtaria shqiptare angazhohet dhe synon që ti marrë këta lojtarë të cilët kanë edhe priardhje nga Shqipëria, sepse edhe në Shqipëri ka talent shumë të mëdhej të cilët aktivizohen në klubet e huaja. Nuk kam ndonjë informacion për ndonjë lojtar i cili është ndonjë yll i madh i cili i është vetë ofruar kombëtarës shqiptare për momentin. Ne kemi bërë disa intervista në emisionin tonë Koha Shtesë dhe zakonisht lojtarët kanë thënë që duan me patjetër Serbinë tani në grupet evropiane, duke marrë përpas gjithmonë versionin që Shqipëria nuk ka bënë në dy ndeshjet e fundit. Po në mendimin tënd, nëse kjo Serbi do të binde në grup me këtë Shqipëri, a e mendon kaq të lehtë fitoren e Shqipërisë duke i hequr pjesën emocionale të këto më radhë? Realisht jo për të shqit për këtë patriot, por sinqerisht me ndoj që kombëtaria shqiptare është dukshëm e ka ekipin më të mirë se Serbia. Unë personalisht me ndoj që kombëtaria Shqipërisë në Evropia mund të ketë problem me 3-4 kombëtare si Franca, Anglia, ndoshta edhe Portugalia. Për tjerat, Shqipëria ka forcë për t'i ndalur të gjitha. Sepse Shqipëria po luan ndeshjet e jashtëzakonshme dhe Shqipëria nuk ka pasur formacion më të mirë kur në historitë e saj. Shqipëri shumica e lejtarëve janë pjesë e serjes së, pastaj ke lejtarë të cilët aktivizohen edhe në kampionate të tjera, si rasti i Mirto Zonit, i cili luan në La Ligën Spanjolle, por nuk ka hapësirë atë shumë të kombëtarja shqiptare. Pastaj rikthehet tashmë edhe Armando Broja, Marash Kumbla, i ki dy lejtarët të cilët erdhën nga Kosova, Taku dhe Muja. Muja po luan standard të kampioni Belgjikës, pjesë e Ligës së Kampioneve. Shqipëria ka një kombëtare shumë të fuqishme dhe besoj që nuk do të kishte fare problem përballë Serbisë dhe këta çuna të cilët po aktivizohen te Shqipëria, duke që janë edhe patriotë shumë të mëdhenj, e japin 100%. Kështu që nuk besoj që do të ishte problem. Unë do të dëshiroja që ta kemi një përballje Shqipëri-Serbi. Sinqerisht do të dëshiroja. Ti ke folur, ke kontaktuar pse me lojtarët shqiptar të Kosovës, si të janë pjesë e kombëtarës tonë. Dhe në mendimin tënd, çfarë mendon, kush është sekreti i Silvinjës që ka rritur ta ndryshojë këtë lloj Shqipërie në të ndryshim kaq drastik, sepse Shqipëria më parë nuk ka qenë kur gati në gjithë historinë në të nivel që është sot? Po mendoj që mënyra e çësjes së tij është e jashtëzakonshme, sepse e kemi parë trenerin e Shqipërisë, është një trener i cili vazhdimisht i përcjell lojtarët e tij, shkon edhe në stadion i përcjell dhe i bën ofër. Dhe është një trener shumë pozitiv. Një trener shumë pozitiv i shoqënueshëm. Dhe mendoj që kjo është arsyeja kryesore. Po ashtu ka qenë edhe një futbollist që përmendet, edhe ti, një futbollist i cili ka luajtur për Barcelonën, ka fituar ligën e kampionëve, ka qenë pjesë e Arsenalit dhe Manchester City, një emër shumë i madh i cili ka peshë. Dhe futbollistët kur janë afër ti ndihen më të fuqishëm. Ky mendoj që është sekreti, sepse Silvinja nuk ka shumë kohë që e ka lënë futbollin.
dhe këta lejtarë janë rritur me Silvinion në skuadrat ku ka luajtur ai. Dhe kjo është pesha e madhe e tij. Çfarë po ndodh me Kosovën? Ne shohim shpesh lojtarët e Kosovës se cilët u shënojnë gola, japin asist, bëjnë paraqitje në rezistencë në ekipet e tyre, por te Kosova nuk është më ajo Kosova që ngrohte aq shumë sa ngrohte me Shalandin kur arriti deri në atë përballje me Maqedoninë e Veriut. Çfarë ndodhi? Çfarë mendon se ku është Kosova tani? A ishte vetëm ai zjarri i parë ajo që ndodhi me Shalandin dhe më pas u shua dhe dëshira e lojtarëve? Shikon dëshirën e lojtarëve për dhënë edhe shpirtin në fushën e vlerët apo mendon se është edhe trajneri ai që ndikon, sepse edhe Shqipëria me Silvinion, pas Silvinion, më sa ka qenë tillë, në kujtojmë ndeshjen Shqipëri-Island ku tifozët i kërkuan lojtarëve që të ishin fanellat, pasi sipas tyre nuk e përfaqësonin për më të mirë. Është vetëm para pak muajsh që ka ndodhur kjo. Dhe vim në të situatë sot. Kosova realisht ka futbollistë shumë cilësor, shumica e tyre aktivizohen në klube shumë të njohura evropiane dhe u kanë paraqitje të mirë, por kur vjen puna te kontorja nuk janë duke e dhënë 100%. Disa nga lojtarët të Kosova nuk e japin maksimumin, sipas mendimit të kushtet i kanë, bërë për krahin e tifozëve kanë, sepse stadiumi Fadil Vukër është i stërmbushur gjithmonë. Luajtë me Maltën apo luajtë me Zvicrën, stadiumi është gjithmonë i stërmbushur. Për krahin e kanë të vazhdueshme nga tifozët, nga federata e cila ju rri ofër, tretmonin e kanë të jashtëzakonshëm këtu në Kosovë. Por pse nuk e dhojnë maksimumin, nuk e di as vetë ku është problemi, por ndoshta ka ndikuar edhe ky ndryrimi i menaxherëve, por me menaxherë potencuve dhe ti Shqipëria ka pasur rezultate jo të mira. 6 vite nuk kishte rezultate si këtu tani që i ka. Kosova do të shkojë me këtë menaxherin që po ndihen deri në fund të këtyre tek këtij cikli në fakt, pastaj do të vjen një trajner i ri dhe mendoj që trajneri i ri do të arrijë ngjall këtë grup sepse ka lojtarë me potencial të madh, por mendoj që duhet të vinë edhe disa lojtarë të ri, të cilët do të sillin risi me këtë skuadër të Kosovës. Ata që kanë qenë deri më tani do të jenë pjesë, por të kenë rastin edhe lojtarë të ri. Ok, dhe një pyetje e fundit, Ylber. Dua të di si e shikon të ardhmen e Kosovës, duke parë organikën që ka Kosova në njëse një, duke parë organikën që ka grupmoshën e Kosovës, duke parë dhe faktin që Shqipëria tani me kalimin evropian bëhet shumë më tepër joshëse se sa Kosova për ta zgjedhur dhe lojtarët shqiptar mund të zgjidhin këto dy kontare. Ti si e shikon të ardhmen e Kosovës? Do ketë lojtarë më cilësor me shumë potencial të cilët do të vazhdojnë për Kosovën, të cilët do të zgjidhin Kosovën tani ose duke parë organikën e 21-shit? Ka emra aty që ty të ngrohin, siç ka Shqipëria 21, që ka Shpendin, ka Tim Cilien, ka Drion Parazitin? Po, aktualisht kombëtare e Shqipërisë U21 ndoshta ka kombëtarën më të mirë, por mendoj që edhe Kosova edhe Shqipëria kanë të ardhmë të ndritur, pasi që tashmë këta lojtarë, domethënë në fakt emigrantët e cilët janë në Evropë, ka shumë lojtarë shqiptar në klubet e huaja. Pra në të gjitha grupmoshat në Zvicër, në Gjermani, në Suedi, ka shumë shqiptar të cilët aktivizohen dhe ka lejtar që është të publis sa të duash, edhe për Shqipërinë, edhe për Kosovën. Konkurenca më e madhe janë shtetet si Zvicra dhe Gjermania, sepse realisht do ta themi këtë, lejtarët si zgjedhjet e por shumica e kanë vendin ku kanë lindur. Pastaj, nëse nuk ju jepet shumë mundësia, është zgjedhën Shqipërinë apo Kosovën. Por ka lejtar shumë me klubet e njohura evropiane. Kështu që nuk do ta kemi probleme. Ndaj që kemi kaluar problemin për të gjetur lojtarë cilësor, si Shqipëria, si Kosova, sepse shqiptar ka shumë në diasporë dhe kanë talent të jashtëzakonshëm. Kështu që mendoj që Kosova do ta kalojë këto rezultate të cilat i ka patur negative, edhe në ciklin tjetër eliminator do shohim një Kosovë shumë të fuqishëm, një trajner të ri, një energji tjetër dhe me lojtarë të ri të cilët pritet ti bashkuan kombëtarës së Kosovës. Ok, Ber, faleminderit që ishe pjesë e kësaj interviste në kohë shtrëngë dhe sigurisht ne urojmë më të mirë dhe rezultate fantastike si për Shqipërinë ashtu edhe për Kosovën, dhe pse jo të ndodhemi së bashku në një eveniment të madh si evropiani apo botërori. Faleminderit që ishe pjesë e këtij emisioni. Faleminderit shumë edhe nga ona juaj, i dëshiroj shumë sukses të gjithë lojtarëve shqiptar, kudo që aktivizohen, si atyre që zgjedhin kombëtarën e Shqipërisë, si atyre të Kosovës. Me rëndësi, me qenë pjesë e këtyre dy ekipeve dhe të shkojmë sa më lart shtetet tonë. Faleminderit.